Ce sport, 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 ce Zjarri ka kaluar në një çoban, e peshkatar që gjuan, e ka edhe bishin e cingarit dhe undes. Dhe tani? Tash i erdhe në moment. Zjarri është marrë në orën 4 e gjysëm. Do fiku se është tym për ambientin. Po. Kaq. Ju jeni roja këtu? Roja. E më mirë më. Shkëlqim filaj.